Ata për mëndër për një mesë, për një mesë për një mbrojtë, së njërën për funksionar.
Për shembull, afrimi I universitetit, sjellja e tij në qendër të qytetit është shumë e vështirë, kjo është shumë e vështirë. Për shembull, ose ndërtimi I hoteleve është prapë gjë shumë e vështirë. Jo, hoteleve të vise të dhe gjithashtu për mbledhja e gjithë aktiviteteve të distriktit, për shkollën e këtyre institucioneve shëndetësore, avokatëve e tjerë e tjerë, do të mundohet që administrata publike të vendoset në qendër të qytetit. Me gjitha të sugjerimin dhe kërkesën, duhet me një mështë të do të kërkime në këtë e pojtë.